Kjo frym ndasie. Një nga traditat amerikane që ne këtu akoma se kemi njohur dhe kur e bën dokush i duket çudi e madhe të tjerëve, është njohja e rezultatit dhe urimi i kandidatit. Në që ose marim më në 2016, natën e fitores së Trump, Hillary Clinton nuk doli të bënd të concession speech, si të shquat, pra fjalimi i dorëzimit dhe fjalimi i urimit të kundërshtarit. Dhe kjo është për herë të parë në historinë Amerikës, por doli John Podesta, drejtuesi i fushatës së saj, në një 2 minuta fjalim para gjithë mbështetëse që ishin mbledhur duke pritur rezultatin dhe tha, do kemi një deklaratë ditën e nesme. Pra do të thonë gjërat kanë filluar që në momentin e parë, pra është një histori shumë e gjatë, por fakti që ky është debat sot për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ky nuk është lajm i mirë për botën, sepse në fund të ditës Amerika SBA janë simboli i demokracisë në radhë parë dhe simboli i ruajtjes së demokracisë dhe eksportit të demokracisë. Pra gjithmonë kur bota ka probleme, syri ka ke Amerika. Dhe në moment që Amerika vet ka probleme, atëherë ku do t'i ketë sytë bota, ose Amerika kur ka probleme, ku do t'i ketë sytë. Ky është problemi. Por unë jam dakord në atë që thënë në fillim që këto zgjedhje, sido që të shkojnë, është janë zgjedhje mes kandidatësh të një gjeneratë të vjetër. Dhe sido që të shkojnë zgjedhjet, ky është një katërvjeçar, do jetë një katërvjeçar i vështirë për Amerikën. Nëse kandidon apo jo Trumpin, nëse fiton apo jo Trumpin, ose nëse fiton dhe Biden. Po, nëse dakord, vështirë për fashën moshore, por megjithatë, po jo, por për atë çfarë përfaqësojnë dhe për energjinë që sjellin dhe për ndërtimin e figurave të duhet të ndajnë çfarë përfaqësojnë, pra, cilën Amerikë përfaqësojnë dhe çfarë do të ndodhë. Absolutisht, dhe për hapësirën ndaj figurave të reja. Dhe për faktin tjetër që do, nëse demokratët në Amerikë do kishin një kandidat ose do kishin ndërtuar ndër vite një kandidat, nuk do ishte Bideni kandidati për shkak edhe të moshës së gjithë. Pra, demokratët e kanë të vështirë sot gjenë një kandidat nëse Bideni nuk është kandidati zyrtar. Pra kjo tregon edhe një krizë tjetër të partive politike atje në krijimin e figurave dhe në krijimin e hapësirave për figurat e reja. Ambasador,